Në vazhdon e takimeve të një pasnjëshme për përfshirje në programet më të mira që ofrohen nga Bashkimi Evropian, Albanian University përmes bashkëpunimit me Agjencinë Kombëtare të Kërkimit Shkencor dhe Inovacionit, organizoi takimin e radhës për njohjen me procedurat konkrete të aplikimit në programin Horizon 2020 të të gjithë pedagogëve të interesuar për të vijuar më tej karrierën e tyre akademike në drejtim të kualifikimit me tituj dhe grada shkencore. Takimi u vlerësua nga rektori Albanian University si rëndësishëm për vet impaktin që do të ketë në drejtim të kualifikimit të pedagogëve dhe përmes tyre duke çuar në rritjen e cilësisë së universitetit. Me shumë bindje mund të them që në fund të gjithë aktivitetit arrita në një konkluzion, të cilin e ndava edhe me kolegët e agjencisë dhe me kolegët e mi të universitetit, që shumë shpejt duhet të bëjmë të njëjtën punë, por në grupe më të vogla interesi të cilat kanë të bëjnë me fakultetet, me tre fakultetet e universitetit tonë. Universiteti on ka partneritet bashkëpunimi në fushën akademike dhe të kërkimit shkencor me disa universitete evropiane. Dhe nga takimi sot u kuptua që ne e kemi vendin edhe në kërkimin shkencor duke qenë si partner të tyre dhe ndoshta kjo do të jetë mënyra jon e hyrjes në këto projekte. Profesore doktore Vera Ostreni shprehu gatishmërinë e Albanian University për mbështetjen e pedagogëve për të aplikuar dhe nxitjen e studentëve për të qenë pjesë e programeve të tilla. Ne jemi të gatshëm që t'i mbështesim ata në formë logjistike pranë zyrës tonë të projekteve që të jenë jo vetëm të informuar, por të kenë mundësi që të bëjnë aplikimet duke qenë të asistuar nga zyra jon dhe më gjerë dhe nga zyrat e Agjencisë Kombëtare të Kërkimit Shkencor dhe Inovacionit. Këmbimet e stafeve mund të bëhen jo vetëm në planin akademik, por edhe në planin shkencor. Dhe këto projekte, ose dëshira për të marrë pjesë në këto projekte, do të potencoj këtë. Plus që ne kishim marrë shumë student ekselencës, ose një pjesë të studentëve tanë të cilës sapo kanë mbaruar, dhe që janë pjesë si asistent në për departamentet të ndryshme, për t'ju dhënë shtysën e parë, atë ngacmimin e parë, shkëndijen e parë, për të kuptuar që kërkimi shkencor nuk ka kufi. Drejtori i programeve ndërkombëtare, Robert Dumi, theksoi se pjesëmarrja e Shqipërisë në këto programe është modeste ndaj duhet më shumë informim. Por i së vërtetës, Shqipëria ka rezultate modeste në këtë program, dhe kjo është arsyeja që ne jemi sot tu dhe do jemi vazhdimisht në kontakt me stafin akademik të universitetit tuaj, në mënyrë që performanca e Shqipërisë në këtë program të jetë gjithmonë sa më e lartë. Pikat kryesore që duhet dinë një aplikant. Nuk është thjesht një aplikim i thjeshtë sikur po shkon në një universitet. Kjo ndërtohet një konsorcium, një partneritet i gjerë me homologët universitetet tjera apo institucionet tjera në bashkimin evropian. Një nga kushtet e para të rëndësishme për të marrë pjesë në këtë program është të paktën do të jenë një vend aplikant siç është Shqipëria, do të jenë të paktën edhe tre vende të tjera të bashkimit evropian në mënyrë të paktën që të jeti vlefshëm aplikimi. Ndërkohë, dekani i Fakultetit të Shkencave të Aplikuara dhe Ekonomike pranë Albanian University, Remzi Sulo, vlerësoi këtë aktivitet duke u shprehur se kjo sjell benefite për të gjithë. Përfitojnë të gjithë nga ky pjesëmarrje në këtë program të rëndësishëm 2020 që është. Në radhë parë një përfitojnë pedagogët, së dyti përfitojnë studentët e ekselencës. Pastaj pse jo, përfiton edhe universiteti, qoftë me fonde, qoftë edhe me ndërkombëtarizimin e këtij. A ka mundësi potenciale ky universitet? Mendoj gjithashtu po. Mundësia e njohjes me programe të tilla u vlerësua edhe nga pedagogët pranë Albanian University. Unë kur kam mbaruar doktoraturën gjithmonë kam klikuar dhe di që Shqipëria është pjesë e Horizon 20. Do aplikoni? Jeni interesuar? Ndoshta. Sa të vlefshme janë këto informime sipas? Këto mendoj se janë shumë të vlefshme. Secilit nga ne që merrem me punë kërkimore janë shumë të vlefshme. Është një eksperiencë shumë e mirë. Do të ishte një shpjegim më i detajuar, më i informues në gjitha edhe në fazat e aplikimit dhe në njëherë ato tips që duhet pasur kujdes gjatë aplikimit, që mos ta dështoj aplikimin, ishte mjaft interesant. Do aplikoni? Prezantim. Po pse jo, patjetër. Horizon 2020 është program 7 vjeçar me vlerën e 80 milion eurove, për të cilin prej 2 vitesh ka nisur edhe një tur informimi me qëllim nxitjen e pjesëmarrjes së institucioneve arsimore shqiptare.